Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić gjatë vizitës që sot ju bëri komunave me shumicë serbe në Kosovë nuk u përmbajt nga deklaratat nacionaliste. Roft Kosova e Metohija me këto fjale ka përmbyllur fjalimin e tij para serbeve të Graçanicës, ku përuroi përmendorën e mbretit serb Milutin. Me këtë rast deklaratat nacionaliste nuk i ka kursyer as zëvendës kryeministri i Kosovës Branimir Stojanović, i cili ju referua Kosovës si Kosovë dhe Metohi, ndërsa për përmendorën e mbretit serb Milutin tha se ky është busti i par i Krajl Milutinit në teritorin e Serbis. Kryeministri i Serbis Aleksandar Vučić në Graçanic u prit me brohoritje nga pjestarit e komunitetit serb. Po ashtu në pritje të Vučićit kishin dalë dhe zëvëndës kryeministri i Kosovës Branimir Stojanović, ministri për kthim dhe komunitete Aleksandar Jablanović dhe kryepeshkopi Teodosje. Kryeministri serb Aleksandar Vučić me këtë rast në Graçanic zbuloi përmendorën e mbretit Milutin, duke ju drejtuar masës kërkoi që të mos i shesin trojet dhe pasuritë e tyre në Kosovë, pasi siç tha, e ardhmja e tyre dhe e fëmijëve të tyre është në këtë vend. Serbia nuk do të vakthej shpinën qytetarëve serb kudo që ndodhen në Kosovë. Serbia do të bëjë përpjekje që sa më shpejt të rrisë investimet serbe në vend banimet serbe. Edhe unë personalisht si kryeministër do të shpeshtoj vizitat në Kosovë. Mos i shesni pronat, ju keni qenë këtu, do të mbeteni këtu dhe ne do të ndihmojmë që të kemi të ardhmë më të mirë në Kosovë me të hi. Živelo Kosovo i Metohija. Kryeministri serb Vučić në Graçanic përfundoi fjalimin e tij me fjalët: ne kemi një Serbi e Kosova është pjesë e saj. Roft Kosova e Metohija. Još jedan put pozdrav koji znam da volite najviše. Živela naša jedina Srbija. Sve najbolje. Ndërsa zëvendës kryeministri i Kosovës Branimir Stojanović tha se përmendorja e mbretit Milutin është e para në Serbi, duke konsideruar Kosovën pjesë e Serbisë. Përmendorja e mbretit Milutin është e para e tij në Serbi. Graçanica dhe territore tjera të banuara me shumicë serbe në Kosovë tashmë kanë një pamje tjetër dhe qeverisë tjetër, pasi qeverisën nga njerëz të mbështetur nga kryeministri Vučić dhe qeveria serbe. Kryeministri i Serbisë Vučić në këtë vizit shoqërohej nga 6 ministra, ndër të cilët ishte edhe ministri i punëve të brendshme dhe ai i mbrojtjes. Pjesëtarë të policisë së Kosovës kanë qenë të mobilizuar për vizitën e kryeministrit të Serbisë Aleksandar Vučić në Graçanicë. Të gjitha rrugët që shpjenin drejt Graçanicës kanë qenë të mbushura me policë për t'i ofruar siguri kryeministrit serb Vučić, vizita e të cilit përfundoi në orët e mbrëmjes dhe nuk u raportua për ndonjë incident. Para se të arrijë në Graçanicë, eskorta e Vučićit është sulmuar me topa bore te vendi i quajtur Rrethi i Lipjanit nga një grup qytetarësh të cilët në mënyrë të organizuar kishin dalur për të kundështuar vizitën e kryeministrit serb Aleksandar Vučić. Ata kanë hedhur topa bore në drejtim të eskortës së Vučićit dhe kanë mbrohuritur Vučić kriminal, Kosova është republikë. Tek kalon të kryeministri i Serbisë Vučić rrugës për në Shtërpc, gjithandej kishte flamuj kombëtar shqiptar. Qytetar të shumët e kishin menduar këtë lloj pritje për Vučićin, për t'ja bërë me dije atij se nuk është në tokën e Serbisë. Ndërsa në pasian, Aleksandar Vučić tha se Kosova është djep i Serbisë. Ai luti serbet e kësaj ane që për asnjë çmim mos t'i shesin pasuritë e tyre, sepse sipas tij shitja do të thotë edhe shpërngulje e serbëve. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić me rastin e vitit të ri ortodoks po qëndron në Kosovë. Me 6 ministra të tij fillimisht të përuroi objektin e gjinekologjisë në fshatin Pasian. Ai serbëve të Ana Moraves u premtoi angazhimin e Serbisë për jetë më të mirë në Kosovë. Nuk duam konflikt me askënd. Duam që problemet tona të zgjidhim në paqe, por se të kemi vendin ton, të ruajmë vatrën ton dhe të krijojmë të ardhmen për fëmijët tan. Së nësë Albancima, nëshën komëshia, më zhëllimo dhe zhivimo lepo. Me shqiptarët, fëmijët tan duam të jetojmë mirë, duam të jetojmë në paqe. Kjo paqe i sjell të mira edhe njërës palë edhe tjetrës. S'kemi nevojë të flasim asnjë fjalë për ta,
por të shohim në të ardhmen e përbashkët. Qindra vjet do jetojmë bashk, në të njëjtën hapësirë. Por nuk harroj të them se Kosova është djep i Serbisë. Ovo je naša kolevka. Ovo je mesto na kojem su Srbi živeli i na kojem će Srbi da žive, a naše je samo da vam pomognemo da ostanete na svojim ognjištima. Në pas janë, kryeministrin e Serbisë e pritën ministrat Jovanović, Jablanović dhe Mirić. Kundër ardhjes së Vučićit në Kosovë kanë protestuar në rrugën e Pasianit dhjetra qytetar. Ata kanë bllokuar rrugën për të kundërshtuar ardhjen e kryeministrit serb. Sipas tyre, kryeministri serb së pari duhet të kërkojë falje për atë që ka bërë Serbia në Kosovë. Dihet mirë, ardhja tina nuk është e mikpritur asnjëherë për popullit të Kosovës. Derisa ai nuk kërkon falje për viktima dhe gjenocidin e ushtrisë së vetë që e ka kryer 15 para më para. Kush organizoi këtë protestë? Këshilli veprimit rinor lokal të Gjilanit, bashkëpunim me organizatat e qeveritare dhe grupet tjera të rinjve. Rrugët që shpjen në drejtim të Gračanicës dhe Shtopcës për orët e tyre ishin të bllokuara. Automjetet nga liçeni i Badovcit udhëzoheshin të kalojnë në fshatin Mramor në drejtim të Prishtinës. Vërej një prezencë shtuar e forcave të rendit për vizitën e kryeministrit serb Vučić në Kosovë. Nga serbët e Shtërpcës, Vučić kërkoi besim dhe dashuri për atë dheun si shta ai serbin. Ai u tha qindra serbëve që ishin bledur për ta pritur atë se Beogradi do të investojnë në vendbanimet me shumit serbe, ndërka që pati edhe një porosi për ministrat serb në qeverinë e Kosovës. Ai u tha atyre se nëse nuk punojnë për serbet e Kosovës, atëherë le të dalin nga kjo qeveri. Me buke kryp e pritën kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić dy vasha në Shtërpcë, para se të dëgjojnë se çfarë ka për t'u thënë ai serbëve të këtushëm. Qindra të tubuar para komunës së Shtërpcës i kishin bërë përshtypje shefit të qeverisë serbe, dhe këtë gjë u tha në fillim të fjalës së tij. Dami gospodo, dami prijatelji, narode srpski, srećna vam nova godina. Zonja e Zotrinj, miqtë nderuar, ju populli serb, urime vit i ri dhe faleminderit që më pritet në numër kaq të madh. Jam shumë i lumtur dhe krenar që po shoh fëmijët tan të vegjël të rreshtuar aty. Kjo më bën të lumtur sepse do të thotë se ekziston e ardhmja që ne mund ta shohim, se ja vlen të investohet në të ardhmen edhe të Shtërpcës, por edhe të Kosovës dhe të Serbisë son. Vučić u tha serbëve të Shtërpcës se nuk ka ardhur për të thënë fjalë të mëdha dhe të bëjë diçka që Serbia s'ka bërë në shekullin e fundit. Por sipas tij, porosia që bart ai në emër të Serbisë është e qartë, se serbët e Kosovës nuk do të harrohen. Sipas tij, vitet e fundit ka munguar kujdesi më i shtuar i Beogradit në raport me serbët e Kosovës, për shkak të krizës që ka përjetuar Serbia, por se tani po vjen një periudhë e artë për vendbanimet me shumicë serbe në Kosovë. Ove godine od države Srbije dobit ćete i značajno veću podršku. Këtë vit nga shteti i Serbisë do të keni shumë më shumë për krahje. Do të investojmë më shumë në infrastrukturën tuaj. Do t'ju ndihmojmë dhe do të shohim se si do t'ja dalim që të mund të përfitoni më shumë nga Brezovica. Do të shikojmë mundësitë për investime në industrinë ushqimore, që të dini se kujt dhe si do t'ja dorëzoni boronicën që vilni këtu. Këtu ka shumë njerëz të vyeshëm që me duart e tyre mund të fitojmë për t'ju siguruar të ardhmen këtyre fëmijëve. Kryeministri i Serbisë Vučić u tha serbëve të mbledhur, po ashtu se qasja që solli ai në Kosovë dhe premtimet e tij do të jenë opsionet më të mira se sa mund t'i ofrojë dikush tjetër. Vaše shkolle, vaše obdaništa. Shkollat dhe qerdhët tuaja, ashtu siç e demonstruan sot në Pasian, do të jenë më modernet, do të jenë më të mira se sa ato që mund t'i ndërtojnë të tjerët. Nuk do të jenë më pak bashkohore e as më pak të suksesshme. Shteti i Serbisë do t'japë po aq sa mundet. Nuk po premtoj kulla e qytete, por me përkushtimin tuaj dhe me dashurin tuaj ndaj atë dheut, jam i dilur se bashk mund të realizojmë suksese më të mëdha. Vučić foli edhe për serbët që u bën pjesë e qeverisë së re të Kosovës. Atyre u përkujtoi para masës se çfarë detyra shkan dhe çka pritet prej punës së tyre. Edhe këta tanët që kanë hyrë në qeverinë e Prishtinës u them se ju nuk keni hyrë aty për të dalë më të pasur, por jeni aty që populli jonë në Kosovë të bëhet më i pasur se sa që është sot, dhe për ta do të luftoni. Dhe nëse nuk e arrini dhe doni këtë gjë, atëherë dilni menjëherë jashtë qeverisë sepse askujt si duheni.
A ju tha masës se me shqiptarët sërbet nuk kanë arsye të bëjnë luft, por të jetojnë kratyre në vitet në vijim. Vučić u porositi sërbeve se sa më shumë të vërcohet pozita e Serbis, aq më fuqishëm do t'jenë ata që jetojnë në Kosovë. Kjo është vizita e parë një kryeministri të Serbis në shtërcë që nga përfundimi luftës në vitin 1999. Pas vizitës së Vučićit në Kosovë, kanë pasuar reagimet e opozitës. Ish kryeparlamentari Jakup Kresniqi, njëherët kryetari i Këshillit Kombëtar i Nismës për Kosovën, ka komentuar vizitën e kryeministrit selb Aleksandar Vučić dhe përurimet e përmendoreve që i bëri ai. Duke i parë këto foto, natyrshëm lind pyetja, cili është ky vend? A është Kosova e pavarur dhe sovrane? Fotografit po thon diçka kush merr vesh, ka shkruar Kresniqi. Levizia Vetëvendosje thot se vizita e Vučićit në Kosovë është vetëm simbolik e mosnjohjes së Kosovës nga Serbia dhe luftës së saj të pandalur për gjumtimin e Kosovës si shtet. Levizia Vetëvendosje thot se Aleksandar Vučić erdhi në Kosovë pa marrë leje nga askush me gjysmën e kabinetit të tij me vete dhe në mes të Kosovës tha se këtu është djepi i Serbisë. Sipas Vetëvendosjes, me marrveshjen Mustafa Thaçi Jablanović për një qeveri të rashkës siç e quan, Vučić është bërë faktor vendimarrës brenda Kosovës. Derisa kreu i qeverisë Serbisë po i bënte vizit Kosovës, qeveria jonë ka miratuar planin qeverisës për vitin 2015, por kjo mbledhje nuk përfundoi pa tensione, pasi ministri i diasporës Valon Murati i ka kërkuar shefit të tij, Isa Mustafës, që kabineti qeveritar të dalë me një qëndrim rreth deklaratave fyese të ministrit për kthim nga lista serbe Aleksandar Jablanović, që i referohet nënave Gjakovare si Egërsira. Mirë po kryeministri Mustafa ju ka përgjigjur shkurt se janë në qeveri e jo në parlament. A mund t'ja provojmë, ku shpajtohet? Pas miratimit e planit e punës e qeverisë e Kosovës për vitin 2015, kryeministri Isa Mustafa tha se kabineti qeveritar do të fokusohet në 5 pika, në zhvillimin ekonomik, në hapjen e vendeve të punës, në sundimin e ligjit dhe shtetin e së drejtës, për zhvillimin e politikave të jashtme në pajtim me agjendën evropiane, si dhe zhvillimin e arsimit dhe të shëndetësisë. Ky plan i punës qeverisë përcakton aktivitetet kryesore që do të zbatohen në ministritë përkatëse gjatë këtij viti, prandaj përbëhet nga këto pjesë. Ndërsa zëvendës kryeministri, njëherësh ministri i punëve të jashtme Hashim Thaçi, raportoi para kabinetit qeveritar për vizitën e tij në Francë, duke vlerësuar se prania udhëhecve shtetërore në Marshin e Parisit dëshmoi gatishmërinë dhe vullnetin e institucioneve të vendit në luftë kundër së keqes dhe kundër terrorizmit. Thaçi gjithashtu përmendi edhe vizitën e tij në Tiranë, ku tha se është biseduar për agjendën evropiane dhe për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Në të njëjtën kohë, ashtu siç i ndakorduar ju i nderuar kryeministër me kryeministrin Rama, do të punohet edhe më intensivisht dhe konkretisht për mbajtjen e takimit të dy qeverive tona në Shqipëri tani. Ministri i diasporës Valon Murati ndërkaq pati një kërkesë për kryeministrin Isa Mustafa. Tha se para se të mbahet mbledhja e dy qeverive, kabineti qeveritar duhet së pari të distancohet nga deklaratat e ministrit për kthim nga lista serbe Aleksandar Jablanović, i cili protestuesit në Gjakovi ka quajtur si egërsira. Ministri Murati tha se është shkelur kodi penal i Kosovës për shkak se deklaratat e tilla nxisin urrejtje. Kolegët tonë që janë pjesë e kësaj qeverie që vijnë nga lista serbska, e sidomos zoti Jablanović kanë dalë me qëndrime që kanë provokuar qytetarët e Kosovës, kanë cenuar dhe sfiduar kushtetutën dhe ligjet e vendit, e rrjedhimisht edhe vetë shtetin e Kosovës. Zoti Jablanović shpeshherë vazhdon të flasë si deputet i Kuvendit Serbisë dhe jo si ministri i qeverisë Republikës Kosovës. Unë rekomandoj zoti kryeministër që ne si kabinet qeveritar të mbajmë një qëndrim në raport me këto deklarata dhe me anëtarët e këtij kabineti, me anëtarët e tjerë të këtij kabineti, cilët i kanë shprehur ato. Kërkesën e ministrit Murati nuk patën rast ta dëgjojnë antarët sërb të kabinetit qeveritar Jablanović e Stojanović, pasi nuk morën pjesë në mbledhjen e qeverisë, sepse kishin shkuar për ta pritur kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić, i cili po qëndron për vizitën në Kosovë. Por kryeministri Mustafa ju përgjigj ministrit Murati se kërkesat dhe deklarimet e tilla nuk bëhen në qeveri. Këtu si jemi në parlament. Jemi në qeveri, a ka diçka tjetër? Në mbledhjen e qeverisë u miratuan edhe njësër projekt ligjesh, ndërtoa dhe ndryshimi ligjit për ndërmarrjet publike, i cili mundëson qeverisje të i marrë në menaxhim këto ndërmarrje. Gjithashtu miratua dhe vendimi për shpallin e konkursit për zgjedhjen e bordeve të drejtarve të ndërmarrjeve publike. Qeveria e Kosovës miratoi edhe vendimi për ndarjen e mjeteve financiare për zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunën e Graçanicës.
Ndjekim tani një reagim të shqiptarve dhe të serbëve lidhur me vizitën e Vučićit në Kosovë. Po e vendoste një flamur të veçantë në tabelin e parë që sinjalizon rrugën për shtërpës para kalimit të udhkryqit në Gërlicë. Ishin dy flamuj në një vend, ai Kosovës dhe tjetri, kombëtar kuqezi të kapur njëri me tjetrin. Më poshtë rrugës ishin vendosur vjetra flamuj kombëtar në dy skajet e rrugës që qon për në shtërpës. Banorët e Gërlicës e kishin qëndisur kështu rrugën për si shtonë, t'ja kujtojnë kryeministri serb Aleksandar Vučić që do të kalojnë nga fshati tyre për të shkuar në shtërp se kush jeton në këto anë. Na kena qitë flamojnë se mi dregu që na ina gjollë, alo, në kena vdik bashkrejt, që shmenujnë ata. Edhe kena mënumën me sebep që vinë të serb të pare. Një banor tjetër i këti vendi thotë se me këta flamuj treguhet e kaluara dhe e ardhmja. Kina gjithë flamujt me tregu që këto Shqipëri e madhe, nuk është Serbi. Se edhe këto ka pas luftë edhe derë gja. E jeshtë që ka thona i ministri që ka pas luftë. Kur pyetën se përse kanë zgjedhë flamurin kombëtar para ati të shtetit të Kosovës, Begjeti thotë. Se luftë i këna pas simbolë edhe me simbolizu kombi shqiptarë. Si pas ti, flamujt e vendosur skaj rrugës nuk duhet të shijen si armiqësor, sepse këta banor të paktën nuk kanë gjë kundër kryeministit të Serbisë dhe vizitës të ti në Kosovë. Dhe drejta e ti jo me vizdua, mo mi tregu që së këto nuk o Serbi, o Kosovë. Në shtërpës ndërkash të mërkurën është valvitur një flamur tjetër, tre ngjyrshi i Serbisë ishte vendosur në çdo skaj për të simbolizuar ardhjën e kryeministrit të Serbisë. Një sërbi kësajane shpjegon ndërkat se pavarësisht çfarë pa rrugës, kryeministri sërb në shtërps do të valoj flamuri sërb, sepse ashtu e ka kërkuar edhe vetë Vučići, që çdo sërb të kujdeset për sërbin. Vučići mund t'i bëjë të gjitha. Është i vetmi sërb që kemi pasur fat ta kemi tani, të fort dhe nuk janë ndjen për askënd, as për perëndimin e as për këta këtu. Nuk mundet askush mua të më dirigjoj e të më thotë se çfarë të bëj. E kam Serbin timon. I kthehemi edhe një herë deklaratës ofenduese të ministrit Jablanović ndaj nënave dhe të gjithë qytetarëve të Gjakovës për çka do të protestojnë të premten qytetarët e Fushë-Kosovës. Këshilli organizativ i familjarëve të vrarë dhe të pagjetur në Fushë-Kosovë ka bërë të ditur se pas deklaratës ofenduese të ministrit Jablanović ndaj nënave dhe qytetarëve të Gjakovës, edhe ata nuk mund të rinë duar kryq. Ky këshill thotë se deklarata ofenduese e Jablanovićit i ka prekur shumë rënd familjarët dhe gjithë banorët e Fushë-Kosovës, duke rikujtuar se në këtë komunë janë vrarë 168 civil të pafajshëm, prej tyre 30 të karbonizuar, ndërkaq 15 persona ende figurojnë të pagjetur. Ambasadorja e Gjermanisë në Kosovë, Angelika Witz, theksoi se të gjitha kërkesat për azil do të refuzohen dhe të gjitha ata qytetarë pastaj do të kthehen në Kosovë. Ajo këto komente i bëri në takimin me ministrin e punëve të brendshme të Kosovës, Skender Hyseni, ndërsa ministri Hyseni shprehu brengën dhe shqetësimin e qeverisë së Kosovës për numrin në rritje të qytetarëve të Kosovës të cilët po migrojnë ilegalisht në vende të ndryshme të Evropës. Ai shtoi se liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës do të ndalte migrimin ilegal, ndërsa do të ishte ndëshkim për kriminalët dhe tregtarët me njerëz. Drejtori për Ballkanin Perëndimor i Komisionit Evropian, Jean-Éric Paquet, tha se migrimi i parregullt e bën procesin e liberalizimit të vizave më të vështirë. Në takim me presidentin Atifete Yahyaga, ai kërkoi që Kosova të ndërmarr hapa të mënjehershëm për të adresuar këtë problem, me qëllim që procesi të përmbyllet me sukses. Presidentja Yahyaga tha se prioriteti institucioneve të vendit mbetet përfundimi dhe nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizim asociimit, përmbushja e kritereve të mbetura në kuadër të dialogut për liberalizim të vizave dhe kriteret e tjera për integrim. Qeveria e re merr mbështetjen e Zvicrës zyrtare për proceset zhvillimore e integruese. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, pranoi një telegram urimi nga shefi i Departamentit Federal për punë të jashtme të Zvicrës, Didier Burkhalter. Diaspora e madhe e Kosovës në Zvicër i lidh ngushtë dy vendet tona. Zvicra dhe Kosova gjithashtu ndajnë interesa të përbashkëta në lidhje me stabilitetin dhe prosperitetin e Ballkanit Perëndimor, për të cilin Zvicra është e angazhuar që prej shumë vitësh. Me rastin e pranimit të pozitës suaj të re, dëshiroj të theksoj se Zvicra është e gatshme për të ndjekur bashkëpunimin reciprok në dobi të vendeve tona, thuat ndër të tjera në telegramin e kryediplomatit zvicran Burkhalter.
Paknacit e qytetarëve në vend vazhdojnë të shprehen gjithnjë më shumë edhe sot u protestua para KEC-it me kërkesë për ulje të çmimit të energjisë elektrike. Por ajo që ra në sy ishte se sot kishte më pak protestues. Në ditën e tretë të protestës, klubi politik i studentëve dhe organizatat të tjera jo qeveritare shprehen sërish vendosmërinë në kërkesat e tyre, uljen e çmimit të energjisë elektrike, kthimin e tarifës së lirë në orarin ditor dhe transparencën publike mbi pronarin e distribucionit Kescom. Edhe njëherë konfirmum vendosmërinë tonë për me vazhdu dhe në fond generalizimin e kërkesat tona, edhe sot e kemi përkrojën e qytetarëve dhe kemi përkrojën e qështitë civile. Dietra qytetarë mërën pjesë edhe në ditën e tretë të protestës. Ne dim se shumica dërmuesve shtetërorë të Kosovës janë pa kënaqur në radhë parë me faturat e KEC-it që ju vinë në këtë kohë dimri. Njëri nga protestuesit me gjithë temperaturat e olta në shenjë proteste është veshur dhe siç tha rrobat ja fal KEC-it. E kanë gjetë venin aty në zet, në sen, parlament, o kënaqin KEC, atë shqipja mërdhen. Qytetarët edhe me këtë rast shprehen blefin e tyre. Sali Seferi thot se me pagën që merr ka vështirësi të siguroj edhe artikuj më elementar jetësor. Me 75 euro sot na e kanë shtejtu rrymën. Edhe me tanasena se ti shkon veç rryma, po kret janë të ishtejtu, me rryme, me shakosena janë të ishtejtu. E sot na me një penzije, unë leqi vetë vetën së më përmoj me atë penzije, se penzija vogën. Plus edhe thmine djoli du të mja mojtë, se ajnë punë një. Kishtë ankesa se edhe pse e paguajnë energjinë elektrike, me ditë të tëra nuk kanë drita. Kjem 20 shpia, 30, jem ato, veç hali këqyrë që ta gjenje, që fa gjenje të mjerushme jem, të rrimës sheklë 21 me kontë të mjerushme shtu pa rrimë. Organizatorët paralajmëruan se protesta do të vazhdoj deri në realizimin në kërkesave të tyre. Shkojmë në han të Elezit, ku kryetari i Refki Suma nuk po rinduar kryqkarshi rrugve të blokuara nga bora. A i ka marrë veturin e ti zyrtare, të cilën e ka improvizuar me pajisjen për largimin e borës dhe ka larguar borën nga rruga. Dje kryetari në hanit të Elezit Refki Suma në gjithë marrë varvarezave të dëshmorve duke pasruar rrugën nga bora. Ajë automjetit të ti zyrtari kishtë vendosë një rëpat që të undimoj qytetarëve për pastrimin e borës. Ekipi unë qëndroj disa qaste me kryetarin Suma deri sa pastron të borën. Jemi mundu që sa do pak me mjetit tona vetanoket bëjmë pastrimin e rrugën nga bora, epse dim që dim e këto puni ka të ka borë, me që se punëtorë tonë vazhdimisht janë në teren, që dhe mos vozicat, jemë mundu me boni vendosët kësaj pajisjes, më një që sa do pak të kemi mundësi që vetë i kryme të në pasrimin e rrugve, dhe pse dim që zakonisht kër dalin të nderit, për pasrimin e rrugve të nderit janë një zakonisht lartë, asa që komune ka të pamundur që vetë të banë me mjetet të vetanake, kështu që jemi mundu që për mes saj pajisa që e kemi mundu të dalim në ndim populatës, edhe pse kemi pas e marveshe me kryetarët e fshatat që zakonisht kur kemi blokadat ndryshme ato na dalim në ndim vullnetarisht me traktorët e tyre që i kanë. Kryetari Suma pati edhe probleme me automjetin e ti derisa pason të borën, por ishte edhe mjeshtër i mirë. A i tregon se në 11 fshatra të kësaj komune, rrugët janë pastruar dhe janë të kaluashme. Përveç komunes për pastrimin e borës janë angazhuar edhe dy kompanisë dhe qytetarët me traktor dhe mjete tjera. Komuna për pastrimin e borës qytetarëve u afron derivatet e naftës Falas. Jena shumë të kënaqur me kryetarin e komunës që dele pastron rrugët me bashkëpunëtorët e tij dhe që të gjithë banorët janë të kënaqur me tonë. Rrugët si që janë të pastërta të gjithë. Si këto se këtë rrugë në Ndëlezit? Mirë, jemi të nëgjë, këtë e shumë ashtë i angazhum për rrugë që për shifë dhe vetë, për pastruar këtë regullë ashtë, këtë mirëtë. Ska nuk ka kështë farë vretje. Sa i përket kohës dimrit edhe pastrimit rrugëve, na nuk kemi pas kur njerë probleme, me iniciativës kryetarë gjithmonë kemi punë dhe bëhat puna si duhet. Gjatë kohës, edhe gjatë kohës që ja shkonë, kjo situate, treshave të borës, gjitha fshatrat kanë qenë rrugë të pastrume, kështu që s'kem pas kur qëfar problemi.
Rufki Suma ka fituar dy herë në zgjedhjet për kryetar të Johanit Elezët si kandidat i pavarur. Ai ka qenë nëpror i Ushtrisë Shërimtare të Kosovës dhe pas luftës komandanti i trupave mbrojtëse të Kosovës në Johanit Elezët. Shembullin e tij është mjeta ndjekin edhe kryetarët e komuneve tjera të Kosovës. Në fshatin Aklap të Lipjanit, policia ka arrestuar një të dyshuar pasi që njëti me pushk gjuetie ka plagosur qenin e dy barinjve që ishin duke ruajtur vaktin. Njësit i policor nga i dyshuari ka konfiskuar një pushk gjuetie pundore që dyshohet të jetë përdorur në këtë rast dhe 4 fishek të kalibrit 16 mm. Me urdhër të prokurorit i dyshuari pas intervistimit lirohet në procedur të regullt. Lorek Bakia është për zhvillimet në Departamentin e Kulturës. Lorek, do të flasim për projektin e teatrit të operës dhe baletit i cili prej 8 vitesh, do me thënë si projekt, ka qëndruar në sirtarët e Ministrisë e Kulturës, por përfundimisht është vendosur që ky projekt të mos realizohet. Në fakt, kjo nënkupton se rreth 1 milion euro të shpenzuara për këtë projekt nga paratë taksa paguesve kosovar përfundimisht hidhën në ujë. Kështu kabineti i ministrit të ri të kulturës, zotit Kujtim Shala, ka marrë vendim që këtë projekt ta zëvendësoj me një projekt të ri dhe ata kanë në plan të ndërtojnë një sallë universale të cilën do ta përdorin Filharmonia e Kosovës, baleti dhe teatri kombëtar. E lokacioni për ndërtimin e kësaj sale zyrtarisht nuk dihet ende. Pas 8 vitesh zvarritjesh, duket se viti 2015 më në fund do të sjell diçka konkrete për sallën universale. Kabineti i ri qeveritar i Ministrisë së Kulturës thot se sa i përket këtij objekti, gjithçka do të fillojë nga e para. Sipas këshilltarit të Ministrit të Kulturës, Vehbim Iftari, koncepti i ndërtimit të sallës universale do të ndryshojë duke filluar nga projekti e deri tek lokacioni ku pritet të ndërtohet ajo. Tillë që do të përmbush të gjitha pritjet, kriteret, le të themi, artistike, por në të njëjtën kohë nuk rrezikojmë që të nisim një projekt tjetër i cili pastaj mbetet në gjysmë. Se lokacioni ku do të ndërtohet salla universale ka ndryshuar, këtë e konfirmojnë edhe zyrtarët për media në komunën e Prishtinës. Ne si komunë e Prishtinës jemi të hapur për bashkëpunim dhe do të punojmë në përcaktimin, në identifikimin e një lokacioni të ri për këtë ndërtesë. Zvarritja e ndërtimit të këtij objekti për 8 vite me radhë ka ndikuar drejt për drejt në punën e disa prej institucioneve kyçe të kulturës në Kosovë. Njëra ndër këto institucione është Filharmonia e Kosovës, e cila për shumë vite ka funksionuar në një objekt i cili nuk i plotëson as gjysmën e nevojave të këtij institucioni. Sipas drejtorit të Filharmonisë së Kosovës, Bakija Shari, është koha e fundit që shteti i Kosovës të bëjë diçka për këtë çështje. Ndoshta ky rifillim do t'jetë kësaj heri mbarë dhe ne mirëpresim. Ndërsa për dështimet që kanë ndodhë me projektin e parë, mendoj që natyrisht do t'i jepet përgjegjësi. Në kushte hiq më të mira, gjendet edhe trupa e baletit të Kosovës, e cila është e vendosur në njërën nga sallat që gjenden në bodrumet e teatrit kombëtar të Kosovës. Sipas drejtorit të trupës së baletit kombëtar të Kosovës, Ahmed Brahimaj, ndërtimi i këtij objekti është më se i nevojshëm për kulturën në Kosovë. Është shumë e nevojshme që Kosova ta ketë një objekt ku mund zhvillohen në një normale punë, domethënë për mira shfaqje. Qeveria jonë dhe shteti jonë duhet të merret këto gjëra më seriozisht, që deri tash nuk kanë qenë seriozisht, më shumë kanë qenë reklama televizive. Një projekt i tillë për ndërtimin e shtëpisë të teatrit, operës dhe baletit ishte paraqitur të ndërtohet qysh në vitin 2007. Vetëm për dizajnimin e detajzuar të projektit, tashmë të anuluar, janë dhënë 420.000 euro. Gjatë vitit 2009, për përgatitjet e tij janë shpenzuar rreth 420.000 euro, kurse gjatë vitit 2010, kur është bërë revidimi i projektit arkitektonik, detaj nga xhepi taksa paguesve, janë dhënë mbi 40.000 euro. Që në total i bie se për këtë projekt të dështuar janë shpenzuar mbi 900.000 euro të taksa paguesve kosovar. Shkrimtari Ismail Kadare ka fituar çmimin Jeruzalemi për vitin 2015, i cili në hapje të panajrit ndërkombëtar të librit në Jeruzalem muajin tjetër do t'i dorëzohet nga kryetari i komunës Nir Barkat, siç shkruan gazeta Haaretz. Ismail Kadare ka dhënë shprehje lirisë njerëzore në shkrimet e tij. Ndërsa juria e Jeruzalemit vendimin për ta nderuar shkrimtarin shqiptar e ka arsyetuar duke thënë se Kadare është një tregimtar ironik dhe tepër interesant që rëfet
kthen shkëlqyeshëm me nën kuptime të tërthorta rreth fajit kolektiv, veçanërisht në mos ndëshkimin e këtij faji. Edhe pse në formën e të shkruarit personazhet janë kryesisht lokal, kuptimi dhe rëndësia janë padyshim universale. Bajram Shala është këtu për sportin. Përshëndetje Bajram. Përshëndetje Leonora. Do të nisim rubrikën e sportit me dy ndeshje që i paralajmërove dje se ndeshje basketbolistike se do të mbahen sot. Po, për ndeshjen e PES kundër skuadrës Malazete Teodo dhe atë të Sigal Prishtinës kundër skuadrës Rumune Krajova. Pallafaqimi në Maltezi ndërmjet Teodos dhe PES është vetëm pak sekonda para përfundimit. PEA duket se është afër humbjes, nga se rezultati rreth 20 sekonda pa përfunduar ndeshja ishte deri sa fillova të flas. Rezultati ishte 73 me 69 në të mirë të skuadrës së Maltezi. Duhet të thënë se PEA nisi mjaft mirë takimin duke e fituar çerekun e parë 25 me 14, por më pas nuk e ruajti këtë ritëm, pse humbjen e tretë çerekut në vijim dhe në fund u detyrua të pajtohet me humbje. Rezultati përfundimtar mund të jetë diku 73 ose 75 me 69 eventualisht 79, por e rëndësishme është se PEA opson humbje. Në anën tjetër Sigal Prishtina ishte duke barazuar. Rezultati për afërt deri më tani, takimi ndërmjet Krajovës dhe Sigalit ka nisur në orën 19 dhe rezultati deri në momentet kur hyra në studio ishte 32 me 32, pra i barabartë, ishte diku rreth mesit të çerekut të dytë, prandaj se shpresojmë që të paktën kampioni i Kosovës të arrijë fitoren në udhtimin e vet në Rumani, një sfidë pak e lehtë për skuadrën nga kryeqyteti. Nesër në teritorin e Kosovës, temperaturat në pjesën e parë të ditës do të bien deri në minus 3, gjatë ditës do të arrin deri në 7 gradë Celsius. Temperatura më lartë 8 gradë Celsius do të jetë gjatë ditës në vend. Nesër në Prishtinë, temperatura maksimale 6, minimalja minus 3. Të premten, minimalja minus 2, maksimalja 4 grad. Të shtunën 6 grad maksimalja, minus 2 minimalja. Të djelen 2 minimalja, 8 maksimalja. Në teritorin e Shqipëris, temperaturat lëvizin nga 5 dhe në 16-18 grad Celsius. Në teritorin e Maqedonisë, temperatura më e lartë do të arrijë në 13 grad Celsius. Të janë edhe temperaturat për vendet e tjera në rajon dhe Evropë. Erdhëm në fund të kësaj magazine informative, faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim.